Në fillim dolën gjyqtarët për të marrë pozitat. Më pas në teren u panë edhe dy finalistët e turneut Prishtina Open. Granit Bajraliu po përballet me Gurash Hasanin. Në këtë meç u pa lojë e bukur. Hasani që vjen nga Prizreni mbrojti titullin e kampionit në kryeqytet duke fituar në dy sete 6-3 dhe 6-4. Serva ka qenë pika kyçe sot në finale, mos kishte qenë serva besoj që edhe s'kisha shumë me triumfu këtë lojë. Bajraliu e pranoi disfatën. Luan u pa vet e bojsha me shnet. Ai tha se trofeun në nën kampionit ja dedikon një miku. Po ja dedikoj një miku tim Shmend Millakut, një futbollistit të mirë njohur kosovar, i cili drejtohet para pak ditësh nga një sëmundje. Organizatorët që u ndihmuan edhe nga Ministria e Sportit thanë se pjesëmarrja e tenisëve ishte ulët pasi tani është koha e pushimeve verore. Pra çka këtë nuk kemi pas shumë pjesëmarrje të madhe të tenisëve, veç ajo është nga diaspora. Fituesi pas trofeut që e mori për herë të parë, është për vlimin prej 200 eurove. Ulimi